cili ka qenë dhe vazhdon të jetë ruli pozitiv i identitetit islam të popullit shqiptar dhe të popullit bosnjak, që në luftën e tyre për liri dhe për pavarësi kanë pas kujdes dhe i kanë ruajtur gjitha shenjat e tjera të identiteteve, të besimeve të tjera, të njëjtin ku nuk kanë kryer ato çfarë e kanë kryer serbët dhe një pjesë edhe kroat në emër të meqenëse instrumentalizimit të fesë dhe të ndikimit të madh të kishës që e ka pas kishës ortodokse në këto procese. Shqiptarët, unë mendoj se ndarja e fesë krejtësisht për çështjeve të jetës nuk është e nevojshme. Që nën kupton, kërkosh nuk ka lypas, nuk kërkan as. Sa të prej Serbisë me eliminue kishën ortodokse. Por, feja ortodokse dhe feja krishtere në përgjithësi, në parim, bazament është feja paqes, Isa a.s. ka orë për paqa për krem. Isa a.s. a thot me myt njerëzit, apo thot me mshiru. Feja krishtere në dhjatën e re, ta shte ka me të lezuar kështu drejt në bërim, edhe është lehtë ata me vërtetu. Është shumë më paqësore se sa në dhjatën e vjetër. Shumë më paqësore. Në Bibel, Isa a.s. është thënja Isa a.s. Nëse armiku në godet në njërën anë, të faqës këtheja anën tjetër. Pra bënu njëri paqësor në kuptimin e plot fjallës, jo në dhunë, për dere sa të këtheja që fute, të ebë një shëplak, hakmërë për atë shëplak. Një menje, femenje të da alekum, fa të do alehi, bi mithlim atë da alekum, një të gjash të kënjë në islam. Vetëm se nuk jep të shëplak e njep kadija, të gjërën të eje. Po, hakin e merë. Mirë po, preftrinjet, popat ashtë të quajtur, kisha, ata e kanë bjellë o rejti në kunder feve tjera. Lufta në Bosne, lufta në Kosovë, është të dhehequr për i priftave, për i popave sërbë, është të dhehequr për i kishës. Asë një vendimi lëshevitin se ka marë pa konsultimin e kërërve fetarë.